Situata e krijuar nga COVID-19 ka riorganizuar punën në çdo institucion. Ndonse ka qenë një periudhë e vështirë, Posta Shqiptare ka ofruar në vazhdimsi shërbime për qytetarët, duke i nënshtruar protokollit të sigurisë. Specialistja e shërbimit financiar të filialit Durrës, Elvir Rezano, thot për Adrianet se nga ana e punonjësve të zyrave të Postës Shqiptare bëhen të gjitha përpjekjet për ruajtjen e distancës dhe sigurisë gjatë ofrimit të shërbimit, por është shumë i rëndësishëm edhe bashkëpunimi nga ana e qytetarëve. Për këtë arsye, Posta Shqiptare përsërit thirrjen drejtuar të gjithë pensionistëve dhe qytetarëve të cilët marrin shërbime postare financiare në zyra të respektojnë protokollin e masave sipas udhëzimit të miratuar nga Ministria e Shëndetësisë, duke ruajtur distancimin fizik 1.5 deri në 2 metra nga njëri tjetri dhe duke mbajtur maska mbrojtëse në ambiente të mbyllura. Çdo sporteliste është e pajisur me maskën mbrojtëse, të cilën është detyruar ta mbajë që nga mëngjesi deri në mbarimin e orarit zyrtar. Ana e sporteliseve tona bëhen përpjekje të duhura për ruajtjen e distancave, ka të bëjë shumë dhe bashkëpunimi i qytetarëve të cilët marrin shërbimin pranë zyrave tona. Filiali i Postës Durrës i bën fide të gjithë qytetarëve dhe pensionistëve të cilët marrin shërbime postare dhe financiare pranë zyrave tona postare, të ruajnë distancimin fizik 1.5 deri në 2 metra, si dhe mbajtjen e maskave mbrojtëse në ambientet tona të mbyllura. Po kështu, Posta Shqiptare inkurajon pensionistët të zgjidhin shërbimin e shpërndarjes së pensionit në banesë si alternativë e duhur për të mbrojtur në këtë periudhë pandemie dhe temperaturash të larta stinore. Duke plotësuar formularin e aplikimit, mund të përfitohet ky shërbim edhe për personat që trajtohen me ndihmë ekonomike. Shpërndarja realizohet sipas grafikut të përcaktuar nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore. Posta Shqiptare ka dhe një alternativë tjetër që ka vite që e ushtron shpërndarjen e pensioneve në familje. Në rastet kur pensionisti dëshiron ta marrë pensionin në banesë, plotësohet një formular dhe ku ndet një tarife për 100 lekësh, pensioni dërgohet në familje. Posta Shqiptare i kujton qytetarëve që për çdo sqarim mund të telefonojnë në numrat e afishuar pranë zyrave të shërbimit postar Durrës.